lajme dhe nuk shoh debate televizive që nga viti 2009. Lajmet i marrë natyrisht në mëngjes nga punonjësit përkatës në kryeministri në mënyrë shumë përmbledhur. Por ato berberhane dhe mbrëmjes unë nuk hy prej 2009-ës edhe nuk më mungojnë them drejtën edhe nuk shoh se çfarë humbet dikush që nuk hyn aty dhe me siguri shoh që kush hyn aty nuk fiton asgjë. Përkundrazi shpeshherë deli çoroditur i dizinformuar, i shkatruar nga nervat. Mirë po për të ndjekur sondazhin ishte pas mesnate, hyra dhe e pash në YouTube disa copza. Edhe nuk e di domethënë, kam mbetur pa fjalë. Kam mbetur pa fjalë se nuk arrija dot ta imagjinoja që ajo që po dëgjoja ishte reale. Paraqiteshin ato grafikët e gjetjeve të anketimit edhe bëheshin komente në studion përkatës. Paraqitej grafiku për drejtimin e vendit. Është një nga pyetjet më të rëndësishme në një anketim nëse vendi po ecën në drejtimin e dur apo në drejtimin e gabuar. Edhe përgjithsisht është vërtet jo shumë e zakonshme që shumica, sidomos në kohërat ku kalojmë, unë ndjek edhe vende të tjera, ndjek sondazhe në vende të tjera, jam shumë jo thjesht kurioz, po interesuar që shumica thot vendi po ecën në drejtimin e dur. Edhe aty ishte qartësisht shumica mendon që vendi po ecën në drejtimin e dur. Kthej biseda në studio. Edhe fillonin komentatorët, analistë, quhen ta. Dhe në mënyrën më të habitshme, më tronditse për mua, interpretimi i tyre ishte që populli është i smur. Populli është i smur se është e pabesueshme që të mendoj shumica që këtu gjërat ecin në drejtimin e dur. Pastaj vinte grafiku tjetër, shumica mendonte që do të votonte Partinë Socialiste. Atëherë situata u bë edhe më e rëndë aty në Berberhane. Edhe komenti ishte populli është çmendur. Përfundimisht o sondazhi është çmendur, o populli është çmendur. Edhe i bënin pyetje atij tipit. Ai unë nuk e di se çfarë ka menduar, por me siguri nuk ka menduar mirë për pyetjet që i vinin nga studioja nga Berberhania në Shqipëri. Pastaj kaloi në një pikë tjetër kush mendoni se do fitoj. Edhe aty ishte një shumicë edhe më e madhe se ata që votonin ne që thoshin do fitoj Partia Socialiste. Aty pastaj u përshkallëzua analiza. Ishte e po atëre ky popull është i shitur. Rama i ka bler të tërë. Edhe njëri më i zgjuar se të tjerët tha, shikoni tha këtu tha, kam përshtypjen tha që duhet të jetë një situatë që ne nuk arrim dot ta prekim deri në fund se sa e rëndë është tha se këtu tha jetojmë tha me sa duket në një vend tha ku kanë frikë njerëzit të thonë çfarë mendojnë. Edhe nga frika thonë tha që vendi po ecën në drejtimin e dur, mbështesin Partinë Socialiste. Mirë po, gjëja më interesante për mua ishte si nuk shtronte asnjëri pyetjen mos vall unë që jam këtu për të komentuar jam gabim
mos vallë shumica e popullit ka drejt